Unë e përshëndes. Dhe duke e falënderuar shumë ndërkaq për mundësinë që na dha edhe për të replikuar. Unë e përshëndes shumë zotin Kristo dhe patjetër dhe unë bie dakord që raportet në nivel popullate, popullsie janë vllazërore, me grekë shkojmë shumë mirë, shqiptarët që jetojnë atje janë integruar shumë mirë. Grekët në jug të vendit në Shqipëri kanë kushte shumë të mira, jetojnë si njerëz normal dhe jam shumë dakord me atë që tha. Por pyetja ime është, mos ndoshta na ka ikur e vërteta sepse ditën e sotme ka ardhur një reagim nga policia greke që hedh poshtë që ka patur falsifikim të identitetit. Dhe bëhet fjalë për Kakavijën, zonjita jo për Janinën që akuzohet. Ndërsa por Kakavija se unë që jam nga jugu, Kakavija është në varësi të policisë, drejtues policisë të Janinës, pra. Okay. Është e njëjta gjë, po gjithsesi. Nga që jam interesuar dhe më thanë që është. Duhet të bëj një pyetje konkrete. Ka shumë kryetar bashkish që janë nga minoriteti grek në jug të vendit. Mos gabojmë 5 ose 7 ose 6. Përse zoti Rama do sulmonte pikërisht zotin Beleri? Për sa kohë çështja e pronave nuk është problem vetëm për Himarën, por është problem edhe për ne të tjerë që nuk jetojmë në Himar. Pra çështja e pronave është problem për gjithë shqiptarët, nuk është vetëm për Himarën. Dhe e dyta, në qoftë se një qeveri do doj që të marrë një tokë, të japë një investitori strategjik, nuk ka nevojë fare për një leje nga kryetari i bashkisë. Pra përse zoti Rama sipas zotit Kristo do sulmonte zotin Beleri, që është një aktor shumë i vogël që mund t'i prishte punë në çdo gjë? E qartë pyetja, Hitaj. Do t'ju përgjigjem me një pyetje, zotri. Pse mendoni ju se Edi Rama pak ditë para se të bëheshin zgjedhjet në majtë 2023-it e erdhin këtu në këtë zonë dhe bënë të fjalime kundër Fredi Belerit? Zoti Rama ka vajtur në zonat të tjera të Shqipërisë që të bëj mbledhje të hapura dhe të flasë kundër një kandidati për kryetar bashkie?